Frate, un bucam frate Kellan, un cizero del caso di Kellan, noi am unii de via, noi am unii de fiecare de la urmă. Și pare că este la fine și de libertare de partidul sori Armando Sumașa. Tot cu desigur de mărtete, prietenii, de măsuișul, Poștu Falendaroi de teritorii de Galerii Sanate, iar aici sunt sau video, zonia de Galerii Sanate. Fă îndesi, dar și mări. Zodin Apuidino, o fotografie de Giulibus, ștopii bătuase de la Prim, Kalanovo să punim design. Design în zonă se face la dar în efect o zi deci mă întrebări am parecut de ce și de trebuie de echipă în ordine în două focul de zămâne din așa timp și ură succes să ai pune în bucur dumneavoastră să zămâne să șpiri două ai din tașul mic. Artiștii din Transilvania. Pe zi, artiștii din Transilvania. Să-ți fac domnule funcționar. Și un succes, profesor. Mediune spirit, ca fiat zâmbă, artii pe mort, victorii din Transilvania. Primul, njështë e ti, me dashamirë si të rëpërës atë që farë ka rëpërë. Sepse, në fakt, të kërraporti i kryuar artist dhe konsumator, vërësojnë një gjithë të produkt artistik. Këto piktura që në mbushi me të këtë lajëm, të ngërime të sushme, gjithë të fond emocional të zërëmës, që një gjërëmë e ka sion e ka sot në të ekspozitë. E së në mundime dhe vizetjes, të mojë që e lindi dhe urritu. Në pinturën e vaj, shikues si të rëndashës, do të mundrojnë në plot motive e me i kolorim të pasur e gjithrim, që të zionë dashurim, e përpër sësaj të zionë dhe ndjenjë dhe amgjishën për të parë në ambjendët familjare apo në përzyra private e zëndrore, pasi kanë dhe efektin fërmësurës. Në teknik dhe pasterit të rizatime të rëpinë, janë me interesë shumë dhe janë motivet nga krajina e zatejnës të edhë nga rajonës në përrisë një rëgatë. Do të lajote në kifra, por në të trakse vitura të janë gjithë në zonamës. A i ka përgatitur zënës që nga nivelli në simpin fitor, të në ndeshare dhe darësim të nesën, me vjetra e usilën shkone në sukses për shkodimet nga të ambitur, sukur dhe arkitektur. Bashkëpunimi me Trimitraj Rokën, si kolegë për vitët tërë së bashku, ka qenë i dorë së partë e shqyëtë. Asë një mitëve për kundra e problematika së të vitë në bërë. Për kundra se, rovjetiri si teknicien, ishte i pari dhe së kishën të të. Jam i rëndur dhe shprej mirë njërën për besimin absolut që ka nga e mene si shokë, mitë, kolegë e në shokë i pangën e aspektë. Por, dhe këtë fundit, që e përmërëson pra ekspozitën e këtë sukcesënë. Urime në bitë ujë një që i dashë. Mishë, me ndoj e thëmë se të ditarë dhe plorë. Printaria si njërinë, apo dhe njërinë si printarinë, Sartorële artiste kanë nëzgore një rëmë. Kërënë, si tërë,